Edhe Bashkimi Evropian i bën apel shqiptarëve që të bëjnë pjesë e procesit jetik për zbatimin e reformës në drejtësi. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë i bën thirrje të gjithë shqiptarëve të kualifikuar brenda dhe jashtë vendit që të aplikojnë për të shërbyer në komisionet e rivlerësimit. Bashkangjitur kësaj thirrjeje është vendosur edhe adresa e internetit ku mund të aplikohet. Të njëjtën thirrje bëri të shtunën edhe ambasada amerikane. Ndërkohë mësohet se pranë institucionit të avokatit të popullit ku bëhet aplikimi për të qenë pjesë e komisioneve të rivlerësimit, numri të interesuarve deri mesditën e kësaj të hënë ka arritur në 12 vjet. Avokati i popullit bën me dije se zyra e protokollit do të qëndrojë e hapur çdo ditë deri në orën 20:30, përfshir edhe datën 9 shkurt që është dita e fundit për aplikim.